Në 2019, Shqipëria u shkund nga tërmeti fuqishëm që la qindra familje pa çadi. Po bage. Jo, me vetë bage. E bage. Ta rrogë bage. Jo. Është se sta rrumë. Sa çuna do vëm te bakiu ai. Bage. Të njëjtën fat patën edhe disa nga banesat e fshatit Ferras të Kozarës. Tu e plasma, tu e. Me plasma. Ferrasi është një fshat i cili ndodhet në bashkinë e Kuçovës dhe në qarkun e Beratit. Pothuajse të gjitha fshatet e Kozarës përshkruhen nga lumi Devoll, i cili bashkohet edhe me lumin Osum. Shumë prej tyre janë sistemuar nga tërmeti fuqishëm që la qindra familje pa çadi. Por ka ende nga ato që dërgjen dyreve të institucioneve për të kërkuar gjet diku një çati mbi kokë. 5 milionë lekë ai. Shtëpi veri, ai s'bej fal shtëpi, shtëpi ti bej bej babi. Nuk bej shtëpi fal. Sa shtëpi veri? Hera. Erdhi shteti. Po. E shteti. Çuna se u çuna se u. Do një çadër. E vuri çadër. Sa kon një çadër? 1000 vit. 1000 çadër. Pastaj hyn këtu me skeq. Pastaj hyn këtu me skeq. Na që çadra thanë ata ti marrim çadër. Mirë, thashë mirë. U smurëm, e na urinë u smurëm. Ora minutë na ftohti. Dhe tani, na ftohti, ora minutë. Da, ai çadër na grim. E nuk marrsh çadër, shko. Pastaj? Këto anë, këto i mbylla unë, se vjen që kera. Aty të koridori vërë qik plas masa, pa se rojem do të që vetë më së ndera, e hyna vera prapë. Ta kam barku, më tham barku naftotin. E nuk do të një fara, kam vajtë kjo të kujtari bashkis, më tha mua i... Sa më spëllë shumë, dhe ka për... Sa, ti, jojo, dhe... Se më tjene, verë 5 milion lek dhe i... Po e, për, mure t'jen vende. Jo, mure t'jen vende. He, po, tullat ishin vende. Jo, në vend tullat. Vete s'u batim edhe hetë. Tullat ishin të shpisë tuaj. Po, mijet. Po, në tre mjeti. Sorjeta, sorjeta. Muret nuk janë ato me bloqe si shkruar në kitapet e shtetit, por me tullat që kanë qenë në shtëpinë ekzistuese. Unë zash, be e shpinë me sorjetë si shkje. Aje bej në qati, a pikonde. Qati, pikonde. Po, e bënë të re, unë e prisha prapë. Ma prisha një nga lushin, ato, edhe bizës e mëdhenjë. Më mojtë rrasë, e pikonde bërë. E prisha unë, e bërë në ta shpinë edhe prisha. E hova këtu në Facebook, dhe vijun të ta bej qatin dhe. E beri, ka të serë, dras, e aji qëkoj e brena. Më bëj brena. Tani është në regull? Ta, regull, regull, po s'ka të vanë, po. Ta, s'ka të vanë. Ja, qëko, tu e kene plasma. Shqipi, tu e plasma, tu e. Me plasma. Shqipi, tani. Jo e, jo e. Jo e, tani. Shqiu, binde të brena. Me neri u e shura, ora minut. Jeni të mërdhejmë, në pune qazës. Pa e minutë vajnë, të natën pa gjumë. Pa gjumë, në pi gjumë. Ja, banjë më rëdhje, në datën banjë më rëdhje, a tje së mërë. A tje së flama, që? Dhe shkoj e banjë, pa kitë në kamerë. O, shi ka me, filma... Pa shi ka me në bëjtë. Filma Bagla. Ishte filma Bagla, jo. Ky është tualeti ku ju bëni dush. Po, po. Ku e ja? Ta duni navi, ska. Ije me sa bagë. Tualetin e keni bërë vetë në këtë gjendje apo ju e bërë në ato? Ti keni e kanë bërë ti. Ato tube i kanë bërë unë. Edhe se e kanë bërë ti ta. E pa në gjendje ku merri. Një nga ta pije një trova ka dhënë. E prish. O, spasë ti për banjë hidrolike thaj. A prish. Çfarë kishte? Hidrolike. Hidraulike. E, unë e pata sak, ai mi premu dhe iku. E prishi. A dhe gje me tani ti. E, mi prio të tërë tubet. Po s'ka qenë kuzhinjer, e le... Aji, e... Aji, për jam të ajo. O, që nga, po patët mundësi e nem e në moni. Ska, ska e, që se mu. Po patët mundësi se dimri këtu nuk hajtë. Këte e kërë, e është këtu, të pje qëllë dhe toka, e ka zekë në për vetë. Ka në si e për ti, s'ka në ti. E, shteti s'ka vendor fare. Jo, jo, shteti vuj qena dhe iku, a shiu prena. Ja, dy dhoma, dyra do t'ja marronte. Këto dy. Edhe nuk i marron. Jo, këto dy dhoma, edhe nuk e ma unë, u futa unë. Nga këti e ti, i kam unë, ja ke rjetët. E ka bërë shpinë me bloqe. Pa shikojnë, ku jam të shpinë me bloqe? Ja me blina, me boja, ku di unë, me... Ku ka boja? Pa pëpër, ja, ka blina jashtë. Pa shikojnë, ke boja, ku ka plastike këtu? E da, pra, me letra, shpia juaj është e mbaruar. Po, ma u dhe, për e ku? Duke në dhe instalimet që janë... Këto, bakiju ka për vetë. Bakiju ka për, bakiju. Po jam, po, ka i ku shikë. Na, kekja, po, nuk është e mira ti për une. Ti bënd ai. Me dhe shteti? Stali me këte, jo, atë, jo, që që me... Shpia jo e para se të bindë tërmeti, ishte me tavan? Kjo, para si të ashtu, ishte me solet, u qa, nga tërmeti, për plasë. Eri policia, vijen gishtë mu, tek, tek, jo, ati mu se ve gishtë, dhe.
Pse? Jo, aty mos e vese. Qase binde muri. Ja, ishte qar, është tes. S'kemi puna ne, brana këtu dhe aty dhe e shtese. Ja dhe ku është qar, është një qar. A, është banja shtes? Po, po, e shtes që o thej. Mos e verë dorën aty dhe. Dorën aty mos e verë. Mos e verë dorën dhe. Dorën më verë. Po, e pjesë murit të shpisë një nga së nga... E, po, e shtes, e qunjë dhe. Nuk e qunjë dhe. Dore, qërë, këtu jam veti kashë, tani. Qyë, mos i bejë të banjo. I të banjo, herdi e nga dusi, sa do vi unë, ta shu të luaj banjo, sa e kështu, kështu, tha mua. Kush, tha? Njerë nga dusi, një do për tjetë ishe, se majme. Po nga zyret e shtetit? Ishe zyret e, ishe nga dusi, do për tjetë, herdi këtu, tha mua, do beqë kurinë, më fani, do beqë kurinë. Ku jetë oka nga, thare. Herdi pa, shikoj banjo, tha, da bej, e pe nguna, tha. E pe nguna, tha. E pe nguna, tha. S'ka mu qa beza, se tha unë do bej këtë, do bej dhe veçmos, e, kur dhe, lana dha. Tu me gjupësh, është ftohtë të dhe. O, këtu, tuk desë. Sa bluza ke veshë? Po ho, më grujën. E ho, tre. Jo ho, jam i smurë unë. O, jam i smurë, unë, shumë. Kështu kondicionerë, ka shkollë dhe letrat, keni? Jo, jo, ka me boj. Kuj ka me boj, su i dalin? Qa bërë shteti për qatin? Që shteti nuk beri asja, e beri dhe ujë tërë brenda. Qa bëri të qatia? Ja, i që zje, ujë tjengë dhe i mu. Tani këte drasën, dhe mu qa marë. Ti e regulat si pas shiut, nuk shumë mirë dhe shiut dhe për të përgjën dhe në shpi. Po, a i botim tha mua, do marë telefon se do me qepër dhe si ka vendarë. A i beri, a i film. I ka vendarë këtaj. Një këshu e... Jo, e pashke jo. Ike një biznes. Biznes, privat. Me qa merën? A, asme je. Me qa mjeton? Me qam s'keja me qupa në qimi lek aty, dhe hajt me s'kej. Dhe i gjenj ka punurime. Me një qimi lek. E, tani, jo qupa që valide. Bakim Ara jeton me vajzën e tij të divorcuar dhe me dy fëmijët e saj. Njëri për të cilve vuan nga një sëmundje rënd. Unë fëmijën i kam që në shkollë. Sa minuta është? Ajo, ben gjysore. Gjysore në këmë? Po, këmë. Vete ka autobusi. Po. Është dhe invalide. Qa problemi ka goca? Ajo, ka qenë në truri, edhe prap ashtu e ka në koka. E ka problem në koka. Qa mosh është? Ajo është klasi 6. Klasi 6. 12. Unë diqet? Në Berati, edhe në Tiran. Edhe në Tiran, po. Tiran. Edhe në Tiran. Po, me atë 100.000 lekësh. Me atë? Në që tjetër është gjithë. Në kujë sërë, a i se keve. E vend që tishtë që është invalida ajo, do t'i japi një shpi. Jo të rritjetoj me këte, shpi që është së shpi fare. Përveç se jeton në kushtet të tila, pa po, të manë. Po edhe gjest edhe në drejt po, rrugën në këmë për qëpar për një vëshme. Shkollë. Jo jeni divorcuar? Po. Po, babaj vajzës. Babaj vajzës? I fëmive, dhe më thënë, jeton? Jeton. Jeton. Kontribone për fëmive? Jo. Kush, është këtu, është jashtë? Po, di që janë natyre, është shpit vetër? Është në zona këtu? Po, në zona këtu është. Keni vite që jeni ndarë? Po, bëj shumë. A lindur goca? Gjerë mëshe, gjash mëshe. Goca është këse gjashtë? Përsa e sy e ishte më rifte. Po, më rifte shumë. E kishtë të zonë? Gjonde që ato është e ajo kunata dhe vinte shtinte mua. Edhe si ishte e mirë natruri. Kishit bërë dhe nësime? Jo, unë zvajtët bërë dhe nësime, fare. Unë bëj një thirje, të më timojnë për të qupën që i zbjen asë ushqime, asë gje, po kryki kuj i ka, më kërë me leka, kryki kuj ka prët ushqime atje. Edhe bëj për këtë shpit, që i lakë shukla. Ku ke parë të shpim botë që të lijen gjysme, si gjysmak. Ka qenë gjysmak, e përsej. Si që punë? Mori e to, mori letë për i letë me bloqe. Ku janë shpinë bloqe? Ku janë me blina? Ku janë me bojë? Ha që e dalë të sytë? Ku i ke? E dhe nga Tirana? Ska këtë unë të i këfare dhe. Qa shpinë bloqe unë? Këta të kërqovë të dhe. O, a i nga Tirana? Ska shpinë bloqe të dhe? Jo, bo në këfare dhe. A i shpiti kam e tulla. Orbe i kam për vetë shpiti, kam e tulla vetë. E që andime dhe amën. Për prishë i prishë a vetë. Dhe vinde skrepi, do në dhe 5.000 lekë. Unë i hoqja vetë latë të tërë. Tesha një shpi, tjetoj si njerës, jo si kafshë. Se kafshë edhe kafshë nuk rinë këshu. Edhe më timojnë për punë qupës i ka 2.000 asë vendime, kaqë unë nuk kam që dhe me shpi në botë nuk ka pa davanë. Kaqë s'ka pa kisha për me, unë jam i drezurë. Pa dhe gruën gruja për dhikë dhe plaka, ngorën loptë. Në punë të afutit e levatrisha,
Edhe, u hap dira. U hap dira, i moj tërë. Sda me këtë mume. Ja, shikoj ati. Po më thot qupa që unë do i, ku dhe vishti? Ku dhe shkoshër? Po së rjetë me këtu. Me futë dhe kjo mërak, unë do i dhe. Do më kramaj, ku dhe vishti? Edhe unë atë dua që të tërgullojnë shpinë. Po së tërgullojnë shpinë, pak të mblejnë bëjnë një dhomë me qëtë kalamajnë dhe tri me kalamajnë. Se të kjo shpia qa bie brenda dhe djashtë. Ne nuk mundëm që të gjenim një lidhje mes asaj qëfar shkruhej, asaj qëfar tregon dhe Bakiu dhe qëfar shihej në të vërtetë.